nëse duam të realizojmë zgjedhje, spaku aqë drejta dhe aqë barabarta sa Kosova, që është një nga vendet në tranzicion, minimalisht ne duhet të përgjigjemi parimeve kushtetuese. Kuvendi i Shqipërisë arbitrarisht ka miratuar një kod zgjedhor që vjen kundërshtim me parimet bazë të kushtetutës, në të cilën sankcionohet që populli voton në mënyrë të drejtë për drejtë përfaqësuesit e vet, deputetët. Nëpërmjet kodit zgjedhor, të gjithë janë dëshmitar që populli voton partitë. Deputetët emërohen nga kryetarët e partive, ashtu dhe këshilltarët bashkiak. Pas 10 muajsh do të kemi zgjedhjet lokale. Në këshillat bashkiak dhe komunal do të jenë përsëri listat e partive. Ne synojmë të amendojmë ato dispozita të cilat garantojnë një barazin vot, ku një deputet të mos dali me 4.000 vota dhe një deputet tjetër të penalizohet, një kandidat që siguron 15.000 vota dhe nuk hynë dot në kuvend. Në këto kushte, kërkojmë së dyti edhe realizimin e zgjedhjeve të pushtetit lokal me balotazh. Ne shpresojmë që gjykata kushtetuese të pranoj kërkesën e Aleancës Kuqezi dhe ne të realizojmë tashmë një ndryshim të madhë në demokracinë shqiptare, e cila nuk mund të sjell kur progres, nuk mund të sjell kur një Shqipëri tjetër, nëse do kemi një votë të deformuar, kur popullit i mohohet e drejta e votës që të përzgjedh përfaqësuesit e vetë.